Edhe pas 10 vjetës të shtetit të Kosovës, peng mbetet mos shëndrimi I forcës së sigurisë të Kosovës në forcë të armatosur të Kosovës. Figurat që kontribuan dhe kontribuojnë në FSK shprehin me plot bindje qëndrimin se Kosova tashmë e ka ushtrinë e saj, por se ka mbetur vetëm shëndrimi zyrtari I FSK-s në ushtri. Ish komandanti I FSK-s Generali Kadri Kastrati dhe Generali Agim Qeku, tani zëvendës ministri I FSK-s, thonë se forca e sigurisë të Kosovës është ndër storjet më të suksesshme në dekadën e parë të Kosovës shtet. Forca e sigurisë Kosovës është një forcë profesionale, është një forcë e cila ka përparuar shumë në aspektin profesional, që nga formimi, për deri sa unë kom qenë edhe ku përfunduar mandatin si komandant I Forcës Sigurisë Kosovës, de facto Forca e Sigurisë Kosovës është ushtrije Kosovës, mirë po fatkesisht në 2014 nuk arriti që ta ndërroj misionin dhe të shëndrohet në forcat armatosura dhe që nga atëherë deri sot kam bërë pengë politikës që akoma është një forcë e cila ka misionin dhe mandatin civil, gjysëm civil, gjysëm ushtarak, por unë besoj edhe shpresoj që institucionet e Kosovës kanë një strategji për këtë vetë që ma në fund këtë vetë fillon transformimin e saj në forcat armatosura, që është hallka e fundit e plotësimit të arkitekturës sigurisë dhe mbrojtjes të Republikës së Kosovës. FSK është një histori më të suksesshme të këtij dhjetorit të parë të pavarësisë, po thashë se është histori e papërfunduar ende. Por ky dhjetor FSK-n po e gjen si forcë plotësisht operacionale, kompetente dhe taft që t'i kryjë detyrat e veta ligjore dhe kushtetuese që I ka. Po e gjen FSK-n si forcë profesionale, kredibile, të besueshme, si institucionin më të besueshëm në vend, institucion që është për të mirën edhe në Kosovë, por edhe në rajon. FSK ka ancu dhe FSK faktikisht është, apo de facto është ushtria e Kosovës. Së për gjithë këto vite, FSK ka pas një synim, ka pas një vizion, ka pas një mision që të ndërtohet, të formohet si ushtri, si forcë ushtarake, dhe të gjitha këto qështë të tani është përpëvillus. FSK sot punon dhe vepron si ushtri, FSK sot duket si ushtri, FSK sot ndihet si ushtri, dhe FSK sot njihet nga të tjerë si ushtri, dhe de facto është ushtri, mbetet edhe ajo pjesa formale, juridike, që edhe formalisht të bëhet ushtri e Kosovës. Me gjithë faktin se Forca e Sigurisë së Kosovës nuk është ndruar ende në ushtri, Qeku e Kastrati thonë se FSK-ja është e barabart me ushtrit e tjera në rajon, por edhe më gjerë. Ne kemi ndërveprim të ngusht me gjitha vendet pothuajse të NATO-s, partnerët të NATO-s, jemi prezent në gjitha ushtrimet që rajonale, në gjitha konferencat rajonale, në gjitha garat ushtarake rajonale, në gjitha shkollat ushtarake, ma eminente në botë dhe çdo kund pjesëtarët e FSK-s janë dallohen, dalin më të mirët dhe sjellin në Kosovë edhe çmime vendeve të parat. Ne, edhe pse sot jemi quhemi FSK, gjithë bashkëpunimin që e kemi me forcat ushtarake, me ushtrit e vendeve të NATO-s dhe me asnjë institucion tjetër përpos me ushtrit. Çdo takim që e kemi me ministrat e mbrojtjes, shefat e shtabit përgjithshëm. Çdo trajnim që e kemi në akademitë ushtarake. Çdo ushtrim që e kemi me ushtrit e tyre. Kështu që edhe gjithë ku ndalohemi, dhe gjithë ku ftohemi, a që është me rëndësi. Me përgjithësi të lotë them që Forca e Sigurisë së Kosovës në aspektin profesional është e barabartë me ushtritë e rajonit. Ndoshta edhe disa shtete është përpara disa shteteve këtu në rajon. Mirë po fatkesisht nuk ju është lejuar qytetës matutje me ngritjen e kapaciteteve ushtarake. Për arsye që mandati I saj nuk lejon që ajo të zhvillohet matutje në pajisje armatim dhe në aspektin profesional. Por unë mendoj që posa të hapë rrugë politika që kjo forcë të transformohet në forcat armatosura, atëherë I hapën rrugët edhe në participimin e barabart me ushtrit e NATO-s që të jetë në ushtrime, qësat e ushtrime ushtarake apo në operacione luftarake dhe operacione tjera,
humanitare që NATO ja merë pjesë në për krejt botën, ashtu dhe forca e sigurisë dhe të jepte një kontribut soj sa të pak në këtë organizat matë modë ushtarake në botë. Në kushtetutën e Kosovës, Forca e Sigurisë së Kosovës përkufizohet si Forcë Kombëtare e Sigurisë për Republikën e Kosovës dhe mund të dërgoj pjesëtarët e saj jashtë vendit në përputhje të plot me përgjegjësitë e saj ndërkombëtare. Çeku dhe Kastrati vlerësojnë se FSK-ja ka avancuar shumë dhe është e gatshme të marrë pjesë në misione jashtë vendit. FSK si mas ligjit në fuqi dhe si mas pak atisarit, duhet të ketë 2500 pjesëtar aktiv, 800 rezervë. Ne sot i kemi këtë numre, kemi 2500 aktiv, rezervë nuk i kemi, kemi dikun ofër 400, ashtu kemi vlerësu. FSK ka mbi 10% të pjesëtarve të komunitetet, të gjitha komunitetet, në veçanti ne theksojmë se kemi numër jashtë madhë të pjesëtarve të komunitetit sërbë. Tash, i kemë dëtu kapacitetet, i kemë dëtu bazën ligjore, gjithashtu, dhe ku dhe që ndodhë fatkesit të ndryshme, FSK me njëherë reagon dhe ofron ndihme në vetë. Në disa raste, dhe më thonë, kemi reagu ura, që pjestarë tonë e kanë dëtu në afresit e Korqës, pas vërshimet e fundit, urat e kanë dëtu një urë, dhe pjestarë tonë, uren tonë, e kanë montu në Shqipëri dhe sot, pej sot aja është, në shërbim të qytetarëve të asaj pjesë të Shqipërisë, kështu që jemi të gatshëm në çdo herë, në çdo kund, në çdo kohë të ndihmojmë. Forca e Sigurisë së Kosovës ka marrë shumë herë pjesë në operacione humanitare në Shqipëri, ka marrë pjesë në vërshimet aty që kanë qenë, ka marrë pjesë në Maqedoninë në ushtrimet me anëtarët rajonit dhe të NATO-s. Handikepi më i madh i saj është që nuk e ka atë mision ushtarak edhe një mënyrë është e shkurtume apo e pengume që të merë pjesë në operacione reale ushtarake që vendet e rajonit marrin pjesë dhe vendet tjera në NATO. Dhe Forca e Sigurisë ka qenë dhe është një forcë multietnike që përfaqëson gjitha komunitetet në Kosovë. Dhe në këtë drejtim unë mendoj që Forca e Sigurisë Kosovës ka bua avancime jashtëzakonisht më shumë se shumë ushtrit rajonit që i respekton të drejta dhe prezencen e minoriteteve në forcën e sigurisë. Por 10 vjetori i pavarësisë së Kosovës do duhet ta gjente shtetin ton të ri me ushtri, e thonë dy bashkëbiseduesit tanë. Besojnë se kjo do të ndodhë së shpejti. Dymi e 18-a 10 vjetë pas pavarësisë është shumë keqë. Për neve në rend parë, po shumë keq edhe për rajonin, po edhe për natën që Kosova nuk e ka ushtrinë e vetë, për arsye që ne deri më tani kemi qenë konsumues sigurisë, edhe ne që moti kemi dëshëruar që të kalojnë në eksportues sigurisë, që edhe natë t'ja dhomë një kontributonin qoftë më të voglin në mirëmbajtjen e paqes, në përbot, ndihmën humanitare dhe ndihma tjera që ushtria jonë kishte mundur me dhonë. Dhe unë shpresoj që ky vit jubilar i 10-të i pavarësisë Kosovës do të përmbyllet edhe ky proces i shumë pritur që Forca e Sigurisë Kosovës të shëndrohet në forcat armatosra dhe Kosova të jetë drejt integrimeve euroatlantike. Ne nuk duhet jemi të pakënaqur, sepse FSK-ja de facto shtri, nuk është de facto domthonë nuk është që Kosova nuk ka ushtrinë e vet, e ka ushtrinë e vet, ajo tash quhet FSK, po shumë shpejt besoj se do të quhet Forca Armatosur e Kosovës. Dispozitat kushtetuese janë të tilla që kërkohet një shumicë absolute, shumicë dyfisht, dhe një pjesë e deputetëve konkretisht nga komuniteti serb ende nuk janë të gatshëm që ta mbështesin një evoluim të tillë të FSK-s, por unë besoj se kjo çështje do të zgjidhet shumë shpejt dhe do të jem gjithë pjesë e një suksesit madh apo një përmbyllit e një procesit të gjatë dhe është kalimi i FSK-s në forcat armatosur. Krijimi i Forcës së Sigurisë së Kosovës u bë në janar të vitit 2009 me shpërbërjen zyrtare të trupave mbrojtëse të Kosovës.